është një djalor, siç u thash, shumë, po shumë i ndjekur në për rrjetet sociale, në YouTube gjithashtu. Nuk e di, disa për ju duhet të jenë xheloz për të, se nëse e klikojnë ai shumë, ë. Albina apo jo, do vdesim për përgjen. Shohin kështu si djalë të butë, kështu si çun mami, që këndon bukur ëmbël, të thon sa i mirë djalë. Dalla për Gentin, e shohim tani bashkë. Po Genti na trego se këtu jemi vetëm ne tash që jemi ngel. Nuk e merr vesh askush. Na tregoj çik ç'a ç'a që në momenti ashtu. Si ka mundësi nga trove tekstin? Problemi është që kur e na dol me bo fëtë, në më ka një vijë e këtë, në kënë dy në fakt, edhe është sa këtu një ona për vijë, ku në e kënë pas me dolë, edhe më kënë një pari. Ka një men jam u me pjeca të, edhe për që ata e uqa. Falë, po që lidhe ka të lutem, vija me momentin kur ke dalë për në konkurru. Po s'ka lidhe, po mu që ashtë e kom trunë në alakatën edhe... Edhe e uqa. Po se të qoftë, kjo s'dyt në ndodha s'kojt, vetëm po fjallë më se nëjme. Normalisht mund të në të rojsh dhe këmë e Shqip, por që vazhdojnë, do të që performanca dhe në fundë. Genti vazhdojnë tjetë ajo makina e paga bushme, që prodhon virtuozizëm, dule, pa fund. Se din krejtë, unë gjithmonë kom pas problem me u shprej, edhe jam shumë i knaqë që kom arrit dheri net live, për shkak se kom arrit mu shprej për me skëndimit. Gjiloje, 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 jepi ma shpirt. Ajo! Si do që oftë kam akoma dushimin tim, dhe kjo i referoj gjithmonë moshës ti të re, që nuk arrin ta kapërcej atë problem, atë frigën e konkurimit, është më tepër tashmë që jemi ne të live. Megjithatë, unë që njoh shumë herë më mirë edhe se spektatori, kam besimin që ne të live Gent Sheholli do të jetë sërish përsëris vetveten ajo makina e pagabueshme që prodhon dhe vetëm prodhon. Dile, kemi pak shpirt. Ti shiftyrën. Thjesht tashmë duhet punuar vetëm psikologjikisht, sepse do jemi në krysnin e konkurimit dhe të mos kemi prava të asgjëje. Tashmë nuk falet asgjë. So bright, I wanna feel your love.
Ishim vërtet në një studio regjistrimi, njësoj si ato ku regjistrohen këngët. Kishim edhe Legjio që mos harroje tekstin si herë që shkojnë. Kemi gjithmonë frikë t'i japim mikrofon Gentit të flasje, se nuk pushon kur. Ti nuk e keni idenë sa puna është dashur që të bëjmë klipe me këtë djalë. Dhe me thënë, unë e di sa është lodhur Silva në montazh. Bukur Alma, si të dukë sot? Do fillosht t'je para, Elsa, okej, fillosht t'je para. Me qënë se... Jo, sepse doja t'i t'apyësja... Po të bërë një zazë... Doja t'apyësja Gentin. Gentin, ke qënë do njërë studio të regjistrimit? Po. Ke qënë? Po. Edhe qarë ke ndjerë kur ke hyrë për e të parë në studio të regjistrimit? Ty bezdi me t'a spjegu t'ash. Si do qoftun, doja të përfitoja nga rasti duke qënë se inskenimi i materialit Gentit ishte shumë originalu, u sol këtu një studio e vogël regjistrimi dhe shumë bukur që u sol sepse shumë njerëz në shpinë ndoshta nuk e kam parë kurrë tjerë dhe ishte në temë. Por çfarë doja të thoja, më shkas nga inskenimi i studios regjistrimit, për të thënë që shumë e rëndësishme për të gjithë këta artistë që po tentojnë të realizohen në fushën e muzikës, është shumë e rëndësishme që ne, trajnerët, të mos ta ndalojmë punën tonë në datën 2 janar kur të mbaroj Voice of Albania. Por duke parë Gent Shehollin, këtë lloj inspirimi nga kjo figurë ti në një studio regjistrimi, unë ju imagjinoja të gjithve, mbas datës 2 janar, brenda studioveve të regjistrimit duke realizuar albumet tuaja. Dhe ky është qëllimi që ju duhet keni mbasi Voice të mbaroj. Dhe sigurisht me suportin tonë. Po kuriozitet Alma, a mendon se është gati Genti Shaholli të hyjë në një studio regjistrimi dhe të regjistrojë këngë të tjetë? E di si është puna e këngëtarëve si Genti, janë këngëtar stili dhe unë gjithmonë e kam deklaruar Voice që këngëtar të stilit i pëlqej shumë. Sepse gjithmonë kanë diçka të vetën, siç është Ed Sheeran që është një këngëtar i cili pëlqejet. Unë gjithmonë Gentin e shoh në ato parametra. Gentin e shoh. A vashmër ti, a vashmër, po zot më s'kse. U puta, u put fill. Jo, se kuptesha që e të thonë. E që, okej. Okej, Genti. Nuk është se ka në ndryshim të madhë, për hirës vërtejtë, dhe një shkronjë është. Po. Me që atëra unë e kam dhe tjonë. Okej, po më dohtë si në herën e kalu me komplimenta, me zi gjitha zanorën e Shqipës, komplimente, në fond. Pra ndaj, Genti ka, më falësit, ja? Jo, po dëfrimi, po Genti, bro. Genti! Jo, ja kanë gjithë Genti. Genti, po qënë shumë. Sërpa! Genci që më i bukur për të përtej. Sepse e sho pikrisht në atë loj stili dhe gjithmon e kam thënë dhe po e them, këngëtar të til gjithmon kam e pas vend në botën e madhe të artit muzikor. Genci! Unë njeri gabu me folë për Gent Shehollin se unë është një për konkurentës që e du masë shumë të, adhe në është te për i mirë, është në stop aktiv, ka humorin shumë të mirë dhe është shumë pozitiv, kështë që unë automatikisht jem subjektiv. Si do që ofë, unë po, adhe në po, unë besoj që Genti është një talent shumë i rollë. Edhe arsua pse, sot për shambull, aj nuk ka qenë krejtësisht i sakt, vokalisht, është dhe spre e ka 16, thjesht, dhe spre e ka 16, edhe unë presë, edhe ka një energji eksplozivit më nëshme, këtë djallë ka një botë më nëna që donë mi kësit. Kështë që unë e presë këto me pas një karierë shumë interesantë artistike, Gent të dua njëri. Okej, si di? U thanë shumica, problemi është që këtë me të vërdet ka një botë ka ishtë pasë në brënda, sa që e kam thënë dhe herë tjetër, dy herë nuk ta këndonë këngë njësoj. Bën lule, improvizon variacione mbi temë, që ose mund t'i qëjmë këshu, dhe ndollë që ka tre të mira të një rëshet. Sonë të e kishtë e përzirë në fakt pak, kam parë prova shumë herë më të mira nga Genti, po të temë që të emocionën absolutisht. Nuk e kuptoj të ashti se
jemi tu folë si kur na kanë dalë për para operistat. Jo, jo, se është puna operistat. Edhe po shofim, po kërkojmë, falni që jem kaq kritike, po, po mendoj që jemi duke kërku shumë gjëra të këta këngëtar të ri. Jo, me gjitha të Alba, edhe ca gjëra duhet t'ja u përpërën, se në fund se gjitha me... Edhe disa po, por, edhe kush problemi. Ja di potencialin, Alma, prandaj, sepse ja di potencialin. O, si di po, dhe ti ktheu tashti 16 vjeç, ktheu ti 16 vjeç, unë ta garantoj që nuk nën si Genti, Genti. Gjenti, sepse unë ishëm nga vetja. Dijo, ti isha si ty nuk do flisja me. Jo, ja, jo, ja, vetëm për këtë që tha, Gjenti tash i rreziku, jo, unë mund të skualifikoj direkt, vetëm për këtë që tha Zysha. A, kupton tash i, merru me Zyshën, unë s'kam faj, Zysha ta bani. Okej, okay, duar tërgitje për Gjentin, që do shohim pas pak, shumë komplimenta, shumë komplimenta, bravo. Në bravo, s'kina ndi.